Ndaj këtij raporti që është hartuar në frymën e propagandës partisë, do duhet të adresuar vetëm një pyetje, se cili është numri i trive me tituj akademik, numri i mjekve, arsimtarve, oficerve, nënoficerve, ushtarve, policëve, që kanë lëshuar vendin dhe punën në Kosovë dhe kanë emigruar jashtë gjatë këtyre dy viteve. Kjo është kryetema që duhet trajtuar në debatin për raportin tuaj dy vjeçar të qeverisjes, mirë po duhet mi u përgëzu që po arrini me tërheqë opozitën në fushën tuaj të debatit dhe mos me pas mundësi me vunë pa gjërat më esenciale që janë për këtë vend. E unë mendoj se shumë më rëndësishme do të ishte që debatit fokusohet në pasojat e implementimit të marrëveshjes së Ohrit. Besoni se për me i kuptue ma letë gjuhën tuaj të shifrave që u raportuan të dy ditë dhe fjalë tuaja për bukuri, më është dashur t'i kthejmë dhe t'a lexoj prap George Orwellin, kryetar, ku pas jemi ia dhënë kryeministit, po s'ka ka këtu, e se vetëm aty mundet me u kuptue gjuha e personazheve si s'ngjani ju. Por, për këthim në kësaj, për mes kësaj gjuhe, krej qeverisja ju i mund përmledhët shumë shkurt, në aspektin ekonomik mund trajtohet si falimentim ekonomik, qofë nëse i referohemi ndaljes e gjitha projekteve, suficitit për cilin ka zëra që nuk kanë shtasë në tësorë, dhe unë presë që prokuroria ose në komisione parlamentarë ta hetoj këtë tim, 27.000 kompanive këto shifra matë vjetra, trejat me siguri kanë ndryshu që kanë ndalë ose mbyllur fare aktivitetin biznesorës dhe si pasoj 330.000 të papun. Kurse në aspektin social, është një varfrim i skajshëm e qytetarve, e keni përmbushur doktrinën tuaj që vrisë varfrosë se pa qytetarën pastaj ma letë e sundon, dhe si pasoj e që vrisës dy vjeqare, kemi afro 200.000 qytetarët Kosovë, kryesi është tri, me diploma, që nuk shojnë perspektivë këtë vend që kanë ikur jashtë vendit. Kurse në aspektin politik, keni rëshitur pikrisht aty ku kemi pas frikë dhe me reformatimin e parë të dialogut dhe marrëveshjeve e keni ndalë procesin e mbylljes së ndarjes së Kosovës nga Serbia dhe po vijoni takimet e zëvendëskryeministrit apo kryenegociatorit lidhur me implementimin e marrëveshjeve gojore pa respektuar një platformë që vetë këtë kuvend e kameratur, ku e detyron në raportim, dhe pari i hopi para, po deklarat marveshën e pare bët me të zhdukurit, për mes cileve po e amnestoni Serbin nga të qenuit adresa shtetërore e përgjësis për mes formulimit të zhdukur me forcë. Pra, duhet identifikuar këto forca, ku shishin dhe cila ishte hierarkia e përgjësisë e tyre, e ne dim që Serbinë e kanë përbër edhe forcat armatuse rashtarake, e kanë përbër edhe policia, por edhe paramilitarët e cilët me vendim të shtabit përgjëshëm të ish armatës Jugoslave janë rështur në komandë, në kontrol të komandës së përgjëshme, të cilën duhet dëshmuar nëse jo atëhere Serbia rehabilituat për krimet e kryra me forcë si pas asaj që keni shkrua ju. Nëse të zhdukurit me forcë nuk janë viktima të këtyre forcave të Serbisë, atër Serbia po rehabilitohet nga përgjësia dhe kjo është në përputhshmëri edhe me marrëveshjen për planin franko-gjerman dhe aneksin e Ohrit, pika parë cilit predikon pikrisht te kalimin e me ndryshimet e kushtetutës së Serbisë nga jo viti 74 në kohën e Miloševićit, përgjësit për gjitha luftimet, për gjitha krimet dhe për çdo veprim e merë Republika e Serbisë, as Miloševiqi, as njashtë e ti, as Vučići, apo emrat përveçëm e njësit përveçme në për Serbi. Ka rast edhe sot në Kosovë që 10 ditë për shambullin 4.000 zhdukur, 4 persona zhdukur se që janë këmi. Dhe normal që janë me forcë, heqë që rast në kur kanë smundi mentale. Po ashtu, pa marë bekimin e këti kuvendë dhe platformës që vetë këtë kuvendë ka votuar, krye në negociatuar për mërë të tyra shtes për implementimin e zajednicës, si autonomi, politike në veri, me që tani Kosova nuk e kemi mo
të drejtën të bëjmë interpretimin e këtyre detyra apo marveshjeve të paratifikuar në kuvend, veç i morëmë zotimet nga deklaratat apo marveshjet që interpreton vet Lajçaku për së cilën tim. Si pas medjave, Daniela Vujic autorizohet për krimin e grupit për formimin e Zajednicës me këtë statutit dhe shtrohet pyta do t'i nështrohet fitit të gjykatës kushtetuese me këtë logik. Kjo po tregon se Zajednica është ma madhe se komuna. Atë po krijon një kategori jashtëzgjedhore si instrument e, i pushtetit në demokraci. Si pasoj, edhe me këtë praktik, edhe kryetari i Zajednicës mund zgjidhet nga lista sërbska dhe jo nga delegatet e asambleve komunale me votim. Kjo është një indikacion që vërteton deklaratën se marrëveshja e orit po e kthen në fuqi, apo po e kthen kushtetutën e kohës Miloševićit, apo po e kthen Serbin në Kosovë, dhe këtë si pas deklaratës e presidentit serb brenda mandatit të ti, duke akomoduar në ofertën Miloševićit më shumë se autonomi dhe më pak se pavarësi, duke e kthyer në një republik të tretë në kuadër të Jugosllavisë së re që pretenduat. Madje, këtu kem pas edhe një gjetje shumë interesante nga tabori ju i politik, se në kohën e regjimit që po pretenduat ta kthejnë Kosovën, ka pasur më shumë demokraci, pra në kohën e Miloševićit, se sa sot në këtë Serbinë e këti gebelësit të Miloševićit. Dhe këto janë tema që është dashur të na preokupojnë dhe të na shqetësojnë në gjithë këtë debat dy ditore që bëmë sot. Në fund duhet i kthehem në 2-3 çështjeve që i ndëgjova dhe që u falen këtu. Kishin të bënin me forcën. Unë kisha kërkuar dhe është ndershme për secilin nga ne, që të mos i referohemi forcës nëse kemi qëllim të bëjmë spekulime politike dhe për përfitime politike apo partijake. Ajo është më ndjeshme, është mbi partit, është mbi ne. Dhe çështja pjesëmarrjes në defender nuk është merit individual as kujt. Është merit e punës së atyre ushtarakëve, gjitha kategorive që punojnë atje dhe defenderi është organizim i një fuqie më të madhe ushtarake në rajon dhe në botë. Tjetër, u speku ne marrim pjesë, edhe është fat i madh që marrim pjesë dhe jemi të suksesshëm. Jo sot, por kemi marrë ky është defenderi 3, edhe 2 para këtij. Tjetër është aeroporti i Gjakovës. Në kohën kur kam qenë unë ende në shërbim forcë, me vendim qeverie, nëse zgaboj e konë qeveria Mostafa, aeroporti është kaluar në kompetenca të ushtrisë, për kujdes mirëmbajtje, por edhe ka qenë projekt në rishikimin strategjik sektorit të sigurisë për ta kthyer në një aeroport ku mund të kryen trajnime të caktuara për të mos u shkputur nga aftësitë e tyre pilotët tashmë të shkolluar, edhe për të shpërbyer si qendër teknike e mirëmbajtjes, mos spekuloni me këtë temë. Dhe mos harroni se gjithçka që është arritur në forcë është merit, është merit e punë e oficerëve që kanë punuar për gati 2-3 vite në rishikimin strategjik, është në planin gjithë përfshirës tranzicionit dikun 10 vjeçar dhe asistencës teknike dhe profesionale që na kanë ofruar partnerët tonë. Kurse sa për krahasimin e pagave, është turp të fyni dhe matutje ushtarët, por edhe stafin civil, unë po e ja vesh një dhonë. Ushtarët mbetin me të njëjtën pagë, me një rritje simbolike, për në gjenë njëjtën mirim social, kurse zyrtarët e lartë, civil, që kanë marë pagën 1.200 euro, tani e kanë marë 529 euro. Kjo është ajo që farë kanë dodhur në forcë. Prandaj, mendoj se është mirë të mbajmë fokusin në temat që po rëndojnë Kosovën ditëve në vazhdim në implementimin e marrëveshjes së orit, e cila po çon vendin drejt asaj që ka paralajmëruar këtë foltore e shkrytari ku vendit, krimit Serbisë në Kosovë, dhe për këta është zotuar dhe vetë Vučići djemë duke.